Momentat në ashtë ta ma të fështira tjetës, kur njeri ka nevojt për ndihma, ne nuk i kemi në qytet Ajzena, ku ka qenë djali, në qytet i vogli. Dikun bi 30 mjek janë shqiptarë. Po, ne si prende ndihmë vetin shumë keq, gjdo herë. Në momentat në ashtë ta ma të fështira tjetës, kur njeri ka nevojt për ndihma, ne nuk i kemi vatë keq, edhe dy djemë të me janë në morgim. Janë është në Zvicër, tjetër është në Gjermani. Qa kanë studiu ata? Po, vaj që është në Zvicër, ka studiu ekonomik, ndërsa tjetër është mjek, me profesion, tash ka specializu atje radiologi, është radiolog intervent. Tash më nën atje, në një... Po, në në Gjermani. Tash e ngargu dhe shumë, si të mësë fusha e mjekësis. Edhe janë shku jashtë vendet. Dikun në qatë qytetit, në qytet Ajzena, ku ka qenë djali, në qytet i vogli. Dikun bi 30 mjek janë shqiptarë, janë të në shqiptarë. Në më thonë brana një shqiptarë? Janë, po, krejt janë në general të rejë, dikun 32-33 vjetë, 35-36 vjetë, të gjithë mjek shqiptarë. Që... I kam taku vetë. Vratë i kam taku vetë. Që shpo do këtë ty kjo? Mjerë. Nuk ka koment. Qëfar koment i mund t'jep, ku është mjerim. Vend që ne të kontribuojmë vendin tonë, duhet kontribuojmë për shtetet tjera, se shkollojmë kuadra për Europë, jo për vete. Qëka mendon që i ka shty ma shumë u largu prej vendlindjes? Po ma shumë prej vendlindjes kushtet. Kushtet e punës nështëta, së po thëmë, do është se edhe mjekë që largohen, po thëmë që nështëta s'kan të ardhu në këtu, po s'ka kushtet punës. Dhe i reso kushtet e punës nuk ju mundësojnë që ata ta japin kontributin e vetë. Atëherë, kanë zhjetë rrugën e vërgimit që ju ka dukë më mirë. Edhe pse më duke tash me këtë ikën që jënë të e bo, juve që sektori të mjekësis për dhe venë tjera, sektorve tjerë, po është që ka pak një lloj ndryshimi, saj për katë pëndënzve. Po, ka shumë se ju pak, deri para 2-3 vite, mos ta më largë, pëndënzët i kanë shkelë punëtorë, të kanë qenë në mjerim. E tash kanë fillu se po lipin punëtorë prej Bangladeshit e prej Indisë, nuk mund gjejtë. Kurse vlerësane kërkan? Ja, nuk mund me gjejtë, mund shokë këtu në që do mos në lagën tonë. Nuk ka asë njëri, asë një tritë, po që ashtë i pa punë, po shumica kanë dollë jashtë, edhe këta kanë bejtë tash, jënë detyru në ashtë ta pëndënzët me kërku edhe fëmi. Ka marrë 5-6 vjeçartë me punë. S'ka punëtorë. Është mungesë. Po mungesë.